Atëherë, uh, edhe pse nuk ishte pjesë e pyetjes tënde, mm por për të përgjigjur kësaj pyetje, unë doja ti ti uh, të prek pak dhe elementin e vaksinës, sepse uh, vaksina si një instrument parandalues. Nuk kisha menduar të po, detajoja më vonë, mun... ndaj nuk e pyeta. Po, okay, mund ta. Jo, mund jo, dakord jam. Jo, jo, uh, jo, mund ta prek shumë pak për të thënë që uh, vaksina është një element i rëndësishëm i cili vijon ti e rëndësishëm dhe në këtë situatë. Mhm. Por, kemi për asus që... vjeshta, për të ndalur të ek vjeshta, doktor, sepse e, gjithë qëtësimi edhe një vit më parë, aty është ngritur, pra të fakti që do t'inë dhe shtatori, përvesh se do të rikëtheshin virozat e stinës, por kemi për asus hapje në shkollave, pra të njëllu intensifikimi edhe të jetës sociale dhe kështu me radhë. Êshtë e rezikë shme si pasjush, kur kemi tashme dhe një variant të ri që është disa fish uh, më i lartë mundësia e infektimit? Atërë, uh... A dyshim që këj variant i ri është ka një nivel shumë të lartë transportimi dhe këj nivel i lartë transportimi bënd mundur pra kryon premisa që dhe gjepat vejgjel persona është pa pavaksinuar në teritore le temi të izoluar e geografike mund të preken, pikrish sepse nivelli ndërveprimit mes njerëzve duhet jetë edhe nëse është shumë minimal arrin që të, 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 të transmitohet virusi, Kjo të regon që uh, koncepti jonë me cilin e mi marë gjatë i imunitetit tufës është një uh, element që do të duhet a përmëndi më pak dhe do të duhet që tjetë një, uh, një objektiv shumë më i vështirë për të arritur. Kështu që uh, pa dyshim që rritja rasteve, rritja rasteve e edhe përbal një uh, dinamike ndërveprimi që do ketë shëqëria me fillimin e shkollës, është uh, le kryon premisat për qënë nga një ranë më bëmënqëm, për dhe nga nga tjetër për të kontroluar më mirë të situatë. Uhum. Në që aspekti, në aspektin e parë në gjukimin tim duke uh, u përpjekur uh, në mënëra uh, alternative për të rritu mbulesen vaksinore, uh, për të vaksinuar populatën shqiptare uh, me vaksina sa më efikase, por nga nga tjetër dhe për të kuptuar, që ky variant i ri kërkon që masat e distancimit social, masat e higjienës personale, masat e kujdesit me të cilët ne ishim shumë familjar në fazën vaksinimit, duhet vjoj në ditën mas, në ditën në mënyrë, sepse pikrisht transmitushmëria lartë e kësaj vaksine mund në bindjen time të përcaktoj një nivel të mirë mbrojtjeje të të vaksinuarve, por të pa vaksinuarit, në të vaksinuarve, në këtë virus kajtë ka në gjitës, mund të jenë në gëgjat të, të rezikuar. Që që elementi tjetër është, në gjukimin tim, e, një, një theks më i madhë dhe një presion më i madhë të njerëzit për të vjuar dhe për të ruajtur një lojsi në kohën kur ato ishin të vetë me të mënyra mbrojtjeje, dhe e, një elementi tret është, e cila ndoshta ndodh, pa dyshim që ndodh, por që për cilat ne nuk kemi dhëna, kush është le të themi shkalla e, e e rasteve të reja të infektuara, po sidomos e atyre të shtruarave në spital apo dhe rasteve të rënda kritike, për cilat në raportimet e fundit, pra të këtyre dy javëve të fundit un kam kam asur ata që shtrohen në spital dhe rastet fatale, cilat uh, janë rritur këto 2-3 ditë për gjithësësi janë në nivele minimale, uh, nga në tjetër muk, nuk shikoj uh, të të, të referuar rastet e rënda, rastet e intubuara, mm. cilat janë le themi një, një element i rëndësishëm edhe i shkallës uh, rëndesës virusit, por dhe në raport me statusin e vakcinimit. Që gjë besoj që Kjo element, pra këto raste të reja, të shtruan spitala, apo të rënda, apo dhe fatale, do duhet që të ndahet kërë informacion për të kuptuar se kush është statusi i tyre i vakcinimi. Kjo edhe për të kryuar, ose për të ndimuar populatën, ose një pjesë të saj për të rifituar në gjukimin tim besimin tek efektin brojtës i vaksinës.